Në aktivitetin e organizuar në Korçë me rastin e 130 vjetorit të çeljes së shkollës së parë shqipe, kryeministri Rama u shpreh se askush nuk e mban dot në këmbë sistemin e gjykatës së Shqipërisë. Rama u ka kërkuar ndjes themeluesve të mësojnëtore së parë shqipe dhe ka bërë betimin se nuk do t'i lënë në këmbë këto gjykata. Është sfida e fëmijëve tanë, të cilën duhet ta fitojmë ne për ta sot, në mënyrë që e nesërmja e tyre mos jetë si e sotmja e atyre që ishin fëmijë kur u shëm regjimi i vjetër dhe kur unë Niko Raçka nuk e di ishte apo s'ishte. Dhe shumë të tjerë këtu dolëm për të kërkuar Shqipërinë si gjithë Europa. Shqipërinë si gjithë Europa për të qënë të lirë dhe të barabartë. Dhe kur fëmijët tanë, sa po lindër, dhe sot janë në vitet e rinisë tyre, jo në një Shqipërinë si gjithë Europa, ju sigurojë sigur ne të gjithë mblidhemi bashkë, dhe sigur ne të gjithë bjem dakordë. Që kjo gjë të mos bëhet, kjo gjë do bëhet. Askush nuk e mban dot më në këmbë sistemin e gjykatës së shëmtisë. Asgjë. Sepse i ka ardhur koha. Dhe një gjë që i vjen koha, s'ka asgjë që e ndal. Një njohje për jetë gjitha tyre që e imaginuan dhe ndërtuan e pastaj i dhanë jetë mësojnëtore së parë shqipe dhe ndjes në emër të qeverisë dhe të kujdo që na ka votuar ndjes të gjithë themeluesve të mësojnëtores. Gjithë atyre që sakrifikuan deri dhe jetën për një Shqipëri ku drejtësin të bënin të drejtët dhe të vendoste e drejta, ndjes për Shqipërinë sotme të gjykatave të shëmtisë. Është një ndjes që është edhe betim se nuk do t'i lëmë në këmbë.